O Rame, O Rame, ik o Rame, ik. në Divjak Rame. Po, me Shivi tokat e Divjakës Rame. Vetëm me djersën e fermerëve si adashi im tu, si Lul Noreci. Gënjen, Rame, gënjen, nuk ke subvencionuar. Ke subvencionuar veç servilat, jo ne, fermerët e mëdhenj. S'jam veç unë fermeri i madh në Divjak, o Rame. Po 11 maj do të tregoj populli ku do vesh, o Rame. E Rame, Rame. Ku i ke shokët Rame? E, kujto, E? te veni. Dyshi, zvendës kryeministri i arratisur, thot jam burri i ndershëm. Një krye familjar, po ta them Ram, që i shkatrohet e gjithë familja dhe thot unë jam i ndershëm. Nuk bën vaki në karata prakun Shqipëri. E Ram, Ram. Gjithë subvencionet e Europës i morën i futën xhepat e vetë, e? Po. E, shokët dhe shoqet e tuaja. Djersa fermerit vu, në Divjakë në gjithë Shqipërinë, kokrën e lekut nuk u jep, Rame. Jo, Rame, jo. Lekët për shokët e tu, Rame. Jo për fermerët. Si Lur Noreci me Jo, shok. jo, unë s'kam marrë. Ja po ja them, një thirrje publikisht para mediave. 12 vjet Rame një herë më ke dhënë naftë. Se ku janë këto politika, por desa janë ushtarët e tu që drejtojnë të gjitha institucionet shtetërore, tu ka racizëm, s'ka demokraci, po ka sklavëri dhe nuk janë veç unë. Fushat e tërbufit i ke të gjitha gjerë, të mbillet gruri ma bje gruri nga serbi. Po këta fermerë me çfarë do jetojnë? Po ky qumër që bëhet derdh gjithë jugu, se nuk flas vetëm në emrin tim. Në Divjak nuk janë veç shumë fermer. Ka shumë fermer. Kjo tokë, o Ramazan. O Ramazan, o Ramazan, kjo tokë është tokë e bekuar. Mbillet 3 herë, marrim 3 prodhime. Dhe s'po ne dalim as me një prodhim. E, më Ram. Lekët on xhepat e shokëve tu, on bereqet për fermerët, të dyja s'shkojnë o Rame. Nuk i ka bes njeriu atje dash pa O shokët e tu ke 77 313 313. Atje e kanë vendin Ah, dhe lekët do i kthejmë te fermerët shqiptar po ti. që ta bekojnë punën e tyre e ta kthejnë mirëqenie djeshtë e tyre. Ati nuk i beson më njeri. Ja kështu Rame. Dhe marrësh përgjigjen me 11. Me 11. Bashkë me shokët e tu Po. te 77 313. Po. E me 11 maj fermerët votojnë për subvencione dhe për lekët në xhepat e tyre, jo në xhepat e shokëve tu Rame. Rame, do ikësh për fiq, se e si se fiq. Ka i Durrësit e ka fjalën, jo te 313. Ai që shiste fiq ishte i dyshi tiku në Zvicër, treshi ishte brenda në Durrës. Tjerët nuk di ku i ke, o Rame. O Rame, po të rrim ti numërojmë shokët që i ke, ke 77 313, ai iku dita punës vetëm O, për jo, numëru shokët jo, tu. na del koha, na del koha, sot. Na del, na del koha tash. O Rame, do ikësh për fiq. Do marrësh kandarin, të shkosh te Erion Veliaj, të peshosh fiq.